Jeli šok, Kosova Gaming TV, Uljem Shuk I sot jena të lujt Battlefield 1, jom qëtu, vet momentalisht e kom batelin pak, po desa e bot viti ri, ta lujim pak, tim deathmatch jom, pak ta këshyrim që po di une me lujt Battlefield, ok, jom qëtu me mikrofonin e ri, lorat prej babadimrit për vitri, na shtaponina shumë ma mirë se deri djeshka jom ni, ose deri sot, ose... Qe kosht E myta njani që aty shpet e shpet Edhe dytin Ashtë kuj kundështar Jo I jam I koka Apo I pëlqen mikrofoni shkruni në koment Kjo del nesër kismet që se muj me editu Vetëm ku ku myt une ku mu editu Se pak ma ndryshet ashtë video kena mi bo Se I kini pa dhe nashta video në kalun që e ku mbo une dej tash Po nashta s'ka dal U pi për mas pitëm ka ardh Ta këshyrim ta shkujim shef këta dyt Ishala njët shumë mirë zoni Se shumë jim të prit për këti mikrofonit u në shok Ishala kam uni krejt bukur, krejt mirë Pa tup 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 si për para Edhe këthejm ta shteloja, ku jon këta? Nuk kum lujt shumë Battlefield Du me hin qef pak me Battlefield Du me ndori me prit shumë video Se shumë është loja mirë Po mjen lakmi kur po lun meci E ta shune po këthejna këtu, kjo ma po është e vogël Uf, mdrili Edhe kjo mdrili Kjo ma po është e vogël Opa, dikush du në gjyt Na iki qaj Spo di une ala armë të si ku mësu Opa, do video kini mi po ma ndryshe, do video kështute Po këthejmë na te loja Qe ku është njoni, që aty dul një pik për mi krye Uf, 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 ik shuk I piktujt se na I zol po vjen Se dija po nina shumë mirë Shkruni në koment Qëpi pëlqen këj zoni jem që po vjen qëtash Uuu, që shumë kanë myt Këtu mëra mos në nej kush Tik, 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 tik Kujon këta dyt Uf, I jem I këkuka Këse shpejt, këse shpejt, këse shpejt, shtriu Shtriu, more nub Sa nubjom Oh, aj me thik, aj me snajp I jam I këkuka Okej, ik shuki, ik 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 piktuit Oh, snajpi E ti gjen tash ku jon Jena barazim që shpo shihet 4-2, 4-2 Snajpi pi për masmit smujta, smujta, smujta se dyken Mzuni panika Go shpejt shuk I rinjallu Shumë për mas shok I rinjall Tepër ta shop I këtujt më spëshon e ikon Spero ki bluma që është lark Apet Ata jenë të fitu Dy rase manel Po na kena më mundu më këthy Okej Ik shuk I piktujt largo Half right Half light 500 ata e kalion, dhe 100 o loja shok Post aty me jem qëtash Sko këtu pas këtyme, po Kulluna Conquest, kjo është baza e jone, e artyme qështu Oke, këti gjojmë tash ku jen Jem të lypë une shumë, jem të lypë qëtu Oje, thatë mishite vë Qëtu ka dikush, qëtu ka dikush Good like, ajde mytë një Snajpi, hyf, rezet e djeli që shpëdokën Ik shuki piktuit Nuk jom të e po kërkon shok dhe qëtash Nuk e lo shokin me mamyt Dika janë të gjytash Ik shuki, si e ti për këtu, ik ik shpet Largohu piktuit, shpet, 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 shpet Okej Ku jon? Juhu! I jam I kuka Tu tre pas kan dek Shumë ka dole po... Opa, hajde
I kësha ka ta jo për para. Du të shpejt na mu shtrengua dhe me shku mi myt. Qyshe Miki. Hehe, bomba! Bomba time. Thash, wow! Që këtjene në shkall t'i ku majt men. Do t'mi dit këto mapa për mesh, do t'mi mësu shok. X-e bomba. Flaka! Uuu, që shumë kam i të sa palidhje. Oba. Êshtë, ku është? Hajde edhe 5 pik t'i mërim, shpejt, shpejt t'i mërim. Klip, klip! Ti ku shotu... Oooo! Qysh mora shtut? Asja futa thikuna? Wow! Sa fort të më kam yt? Shpejt, diploj shuki, shpejt, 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 shpejt. Po mu i ka me ta këthy thikën shok. E këto se ku më ditune. Ta shedit, ta shedit. Po mu i ka e me ta këthy edhe... Ato... Shumë bukur me ta ngull thikën. Kojon këta djemt? Shtri u shuki. Ik piktuj se riziki malo këtu. Hihi, tu u shtri. Rrit që tu bës livrit. Qeko është, qeko e në dy veta. Granat! Lajt isha labona jo granat ajem najsan. Ja, se myta kërkon. Nga i shukri në gjallu, shpejt, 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 shpejt. Okej. Sa miri kina barazu tash. Oj, jam i ko kam fal. Se jo, abdormal. Ik shuki piktuj shpejt. Na jena për para. Ajde, ne t'vot kjo fitoreja. Më sërija aty, dil! Ti ku shotu më gjujt, ta shpi për më. Uuu, që më ka mytë, o! Pa e pas ta mytë une, ky për masëm ka mytë. Ngoj shuki, ngoj, ngoj se fitum, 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 fitum. Fitum. What the fuck? Fal një shok se më qiti pilojës. E preka ma usin e dytë. Diploj shpejt, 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 fitum. Na veç mujna me janis. Fitum. Ok, shok! Shihemi na pjesën e dytë. Ta shyrim sa minuta ka një gjizu mirë. Shihemi na pjesën e dytë. Ok, shok! Jena rikëthy me rundin e dytë. Ti shojmë ta shkujon këta. Forca! Mirë është. Mirë është. Mirë është me një rrasje kina bo. Qele pak tritarën. Jena lufta Austrio-Hungare. Zdi që ashtu shkuj. Me Hungarin jena të luftu, që e kosht. Po së më thuj alat që ku mytë, bravo e myta. Që shpej pëlqen kjo mikrofoni jem shok. Tu me po në komente e posht. Mirë është. I jam i kë koka. Ik besem tute. E snajpa jen këta ku jen. Okej, na jena të kaltër. Kunder të kush vjena të luftu. Miro e myta dhe kuj pakëm një maj, fajnë derit, kolegë. Ta këqyrim bashkë që shka muni une, ako muni mira, jo. Dhe i kjo shtarë jam. Aj, stajpë, a? Uff, që shka jup ku këtu mëre? A mu e dhune më jup? Ja. Okej, kjën e trejnë këtu, kam per une po dalë pashkë piktujtë. Ti mu kolegën jo. Mirë, i kena zaptu nga këtë vend, po e nga të huvë, më me tali shpik shumë kena u pik. Ik shuki piktujt se bombat po njën, ta në anë. Lëk. Qëta mapat, do të pipsu për me që njëmi herë ku më thonë. Ska sen, mshele. Shë kjo armër t'i këtu ik piktujt.
si jam tu i pas, sa qyshena. Trame zara. Shpejt. What the fuck, s'kom. Bomba. Spata pluma, se kisha myt edhe ato shok. Po kthejem na ta kshyrim ku jon këta tjert. Ajde, shpejt, shpejt, deploy, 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 deploy. Okej. Jena bogoti. Ti shojm ku jon. Qëtu kërkush së përshjet mrena. Lyp, shuki, lyp. Okej. Okej. Snajpa më s'ka, ku jon të luftu, se këtu kërkush së mrena. Ngoj shuki lypi ku i kja ta. I jemi kjo, ala kjo pi përzit të nëjt aty. Qelë ma, qelë. Dy myta që aty. Më kanë pa ku janë. Më kanë pa. Më kanë zonë ngusht. Falë që ta vjeda vrasim po s'deshta. Pikoj të gjujt be. Qysh une se posh pikoj të gjujt. Pikoj, ku je, ku je pshep? Kom i ja. Hehehe. Ik shuk i piktuit. Ajde ta shojm. Ku jen këta tjert? Ashtë ta mena jen? Njeri gjallë so mena mare. Ka un pluma pak, po jo qa qum. Ti shojm ku jen, ti shojm. Uj. Ku jenis? Qët kur pizzo shok. Tu flejt ata kur pizzo. Shumë po bëhet qefi mimit. Shaku marrë dhune këtu posht. Nga i shuki hyp nalt. Ska sen këtu. Qështë po në gjitë të cafort. Mësë po më ndjek këti kush më mprej. Dy bakon mjëm të i një në shok. Për ju e se di që shekin hiu situatën atje. Oh, what the fuck. Oh, e thët mi kishtipe bac. Ik shuki reload. Një më të pluma i kom, a mujt i shka me bo. Sko ma shumë pluma. Një luft e mirë shok. Fali që sko facecam edhe njerë. Ta këshyrim. Kras jam re na komplet. Një plume e kom, a e di një ato që e kom une një plume? Edhe alë t'i jenë. Ku është? He, more backi, James Bond i malë ti. Trambet me një. Ej, spota pluma shok, vallaj kisha myt, e kini po edhe ju. Hajt, që co shuki. Nda shtau du të pak mull mikrofonin se shumë atje për njët në Audacity. Deploy shpejt. Qysh jëm të shku? 32 jëm të shku. Shpejt shuki. Te baza vet atje kukën. Ngoj atje, ngoj, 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 ngoj. Hyp këtu. Nuk kom pluma. Jo pluma për në redot ku mi. Rasja komplet. Mëse le plumin. Ku për shkojsh? Ku për shkojsh? A tu për ti dikush. Shok. A e pati. A e pati vetëm qyshëm pështoj. Përsa pak. Nga ta shojim ta shka u bo. Deploy shpejt. Deploy shpejt. Deploy shpejt. Deploy shpejt. Dera në njëllë. Di që në njëllë. Poshtë ku mimë po drumë. Dhejtë shpejt jashtë të jashtë për zhjetë lupta. Jo be backi. A asist mura. Hani asist asist. Keqem këtu. Po nijen do pluma. Ma mirë të lagona piktujt. Jo po këthejna jashtë. Opa ne kom të thot asli piks për shumë.
Nelt, nelt, diçka po luftohet. Jemi ko ka qaj. Qysh mui me dal jasht se jasht po zjet luta këtu tashe. Njeri gjall. Shka këtseve mora nena. Ku jo, no, kundështart, ku jeni mare, ku jeni mshef. Shumë jena të fort, ha. 7-3 e më shok. Qatje, qatje, ka interesant. Qem po nisë da atje, me 32 pluma. S'kom bomb. Qa e shaj keqe. Nuk jem të e pa kryt, nuk jem të e pa. Një shuk i knena. Zhdry posht ta gjem, mëso ne kush këtu posht. S'ko ka. Hajt ta gjem kusht. Ngoj shpet, ngoj, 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 këtu për mas du mi dal. Uf, saj dopt jem. Pikat ku që po, po t'jeri gjall s'ko ka këtu. Kina i këtu e na të lyp komplet bozën e kina qel. Sion këtu, ku me dit ku i ka rin gjall. Hajde shuki, hajde shuki. Kceva e lune posht. Qu hyp nalt. What the fuck, s'po hyp nalt. Kërën më këta kundë shtart. Ik pik tujt, më strik tuki. Tuki tuki, më strik tuki, ku ka i. Ka zaptu në event mirë këta, po njëm pam pam pam. Ta han. Kërën më këta tjerti. Hello. Bak zor kjo mytë ke pojmë e këm. E thot mishtini qaj që jartë. Po mënoj mu ka dokët që është njeri. Ti ku shotu mjek po mdokët. Po jemi koka. Jena më s'kone sen. Shuj se mu dretoj energjia. Qe ku jen. Qe ku jen. Qaj ka me jup nëllë sen s'ku me mujt mi bo. Snipe. O. Ku? A, që aty, po pse këta ushtor të emisje ka nek? Ngoj, shuk i deploy, ngoj, ngoj, ngoj. Mo ljark, mo ljark, mir, ofër. Ku ju në të luftu? U kry, ok shok, u kry. Wing One Games. Ok shok, mre mene që ka pëllë që kjo video, mos arroni me bo like, share, comment, subscribe. Edhe për fund, më pu që kini na shimi video në rolës. Edhe... Buç e keni. Shifëm.